روز چه شد تو سی هنویا یا ایگوی تویا ایا پرچا فیبی دیوا ایا بای تند گیر لجد چاز تی بندوی Të dashur mi mrama dhe mirë se erdhët edhe në një edicion të radhës të qefe qefe kjo dynja. Erdhë një dile edhe na prap në televizor, sigurisht se në cilin televizor, Radio Televizioni 21. Një javë kanë shme një javë me punë, me derte, me hale, besa edhe me qëtësemët mira, kështu që te të gjysë parkirohëm të ekrani edhe kemi shka me pa, shka me ndëgju, shka me full. Unë e sonte, mas taj kange shumë të mirë të interpretuar nga i ndëruari mysafirës sëntëm, Zotri Osman Shehu, kisha dash veç të bëjnë një paracitje pak si ma të ngrotë, sepse kaqanike e mëriton. Një këngëtar roku, që të njëherë i kanë thonë rocker, prej kaqanikut, që me grupin e ti Fontana ka qenë me të vërtet shumë i popularizuar dhe shumë prezent në përshpia tona, në për radio tona atër kur i kemi ndëgju. Sonte, Zotri Osmani ka ardhë me gitarën e vetë, që është shoqënon gjithmonë, dhe ka ardhë me miqët e tij dhe me kolegët e tij që t'i kujton ditët më të bukura të grupit Fontana e që më vonë ka mbetë vetëm Osmani si përfaqësues i tyre. Unë para se me fillu emisionin, ju kisha ftuar të gjithëve sonte që dokumentarin që ka përgatit Edita Rama dhe Dona Gjon Balaj, redaktore të muzikës të Radio Televizion 21, ta përcjellim së bashku dhe pastaj të kthehemi në bisedë. Si shumë muzikant të asaj kohë, edhe ai filloi si pjesë e shoqërisë kulturo-artistike të qytetit të tij. Osman Shehu filloi me shoqërinë Agimit të Kaçanikut dhe këndoi muzikë popullore. Instrumentet e para në të cilat luajti ishin mandolina dhe çiftelia. Kështu më vonë edhe muzika e tij do të ishte e inspiruar nga muzika popullore shqiptare. Në vitin 1976, kur muzika pop-rock ishte në trend, 5 të rinj nga Kaçaniku u bën bashk për të formuar kështu një nga grupet më të dëgjuara të asaj kohe, grupin Fontana. Një nga antarët më të njohur të grupit ishte pikrisht Osman Shehu, ai luajti në kitarë dhe këndoj. Në ritëm kitarë ishte Zekria Gashi,
në bas kitar Nain Hoxha, perkusione Lutfi Shehu, ndërsa në solo kitar Sadik Sadiku. Fillimet ishin më të vështira, por ata gjithmonë kishin përkrahje, sidomos nga bashk vendasit e Kaçanikut. Kështu filluan karrierë të suksesshme bashk dhe publikuan albumin e parë me të cilin erdhen edhe hitet e tyre që akoma dëgjohen edhe sot. Kënga Shkëmbi i kujtimit dhe Më dëgjo moj, më dëgjo janë dy këngët e tyre të para të incizuara në Radio Prishtinë në vitin 1980. Teksti dhe muzika është bërë nga ai vetë. Kënga Shkëmbi i kujtimit u bë më një herë hit dhe me këtë këngë ata qëndruan 10 javë në pozitën e parë të top listës së programit të dytë të Radio Prishtinës. Gjithçka po shkonte shumë mirë, derisa në vitin 1982, regjimi i asaj kohe i ndalon të gjitha aktivitetet e tij publike dhe të gjitha këngët largohen nga fonoteka e Radio Prishtinës. Ishin vitet vështira për të gjithë, edhe për grupin Fontana gjithashtu. 10 vite më vonë, ai vazhdon karrierën, por jo më si pjesë e grupit Fontana, por si Osman Shehu. Ai vazhdoi të punoj dhe krijoj. Me muzikë të lehtë u prezantua disa herë edhe në festivalin Zambaku i Prizrenit, ku fitoi pothuajse të gjitha çmimet më të rëndësishme. Si bashkpunëtor më të shpesht, e përmand grupin Trix dhe Velisa Hitin, me të cilin ka mbajtur shumë koncertet të suksesshme. Koncertet më të bukura i kujton ato që i mbajti në vendlindjen e tij në Kaçanik. Këngët e tij më të suksesshme mbesin Shkëmbi kujtimit, Më dëgjo moj, më dëgjo, Nënës, Zgjat madoren, Fontana e dashurisë, Mos më thuaj lam tu mirë dhe A del për mua pranvera. Si tekst shkruesi hiteve të ti, ai ka treguar që tekstet nuk lidhen me përvoja personale, por janë tema që patjetër lidhen me përvoja të dikujt nga publiku i gjerë. Osman Shehu është i martuar dhe ka dy djem, është i bekuar me Nipa e Mbesa. Vazhdon të jetoj në Kaçanik dhe si qytetar krenar me vendlindjen e tij, suksesin edhe këngët e tij ia dedikon pikrisht Kaçanikut. Sonë të përpos mësafirit që kemi special, i kemi dhe mësafir që në krahun tim të djath, i vjen me qenë zëtë reagim gërguri për fasusi fisnikve. Një mrama, Gjim. Një mrama. Ofer zëtë Osmanit është miku i ti dhe njëherit producent zëtë Istref Krasnishi nga Prizreni. Një kaçanika se këngëtare shumë e mirë, zonja Fatmir Mjaku. Për me vazhdu me këngëtarin e mërkullushëm edhe instrumentistin e mërkullushëm, zëtëri Fatoni Sufin. Për me dalë të një ferizaja se një vajzë që ka marrë pjesë në Voice Kids me një zohë shumë premtus, me Anisa Shabanin. Për të dalë në qytetin e Pejës nga familja Kelmendi, apo Kelmendi Family, e kemi sonte Sidoreda Kelmendin. Drejtori në shkollës muzikës në Ferizaj dhe një këngëtar shumë i mirë zëtëri Bardha Bazin dhe një kolegë timin prapë nga Peja, zëtëri Azem Lukaj. Mirë së keni ardhë. Zëtëri Osman, mirë mrama dhe mirë së erdhe. Mirë mrama, mirë së gjeta.
Falenderit për tesën, më lejo që më port, t'ju falenderojnë aty në kolegëve që kam ndërru shumë që ka darë për me shushru sotë. Knaci është për të gjithë. Knaci e veçan. Zotri Osman, unë si Gjakovoj devotshëm, dhe i sa kom ushtru më thonë sonë të Zotri Osman e jo Zotri Asman, nuk e diti shka kom hekë. Problem është. Në gjithë më në problem është. Jo, në zakonisht Osmanave na i thojmë Asman. Kështu që e ushtrojsha, Zotri Osman, nuk e zikë. Falajm të shkua? Jo, veç për thëmë, për do më të kadu shka kom hekë për fillim. Hajt, lotër i lirë. A fila? Kena vakë. Me të vërtet, një emër i dëshmun, një emër i pëlqyn, një zë shumë i mirë. Po, për shikues të qefe kjo dynja, nështëta kishtë me qenë mirë, zakonisht fillojnë me fillet, se a keni njësë, po në përdu me të pytë, ku shokon i doli jëtë që të shtini ty me kënuë rëkën, ka qani? Po, ishte një trend i rock muzikës, të fillu nga muzika e huj, nga bitësët. Po, drejtë me thonë, motivi jem ka qenë Njazi Bjetyqi, ndjeri i grupit Luni Jasot nga Prizreni, dhe këngë shumë bukra, një piklot në këtyrën tënde, pastaj eja e ndroshu. E pastaj fillum me grupe tjera, dikush i dyti i treti, por parti janë për mua. Do të një me një ku, për një marë rokë i vesoja ka njësë nështë, ha? Po, dhe Shpizori Rasin të përshëndet familjen e ti, dhe në dy programe live i kam këndu disa kongë një azibitishit. Dhe kështu vendosëm që ojla në kaqëri këto formën, një grupë, me kusherinin Lutfin Shehu, një daullist, pastaj Zikiria Goshi, në gitarë, Naim Koxha, basist, nëse kemi posë edhe një shok, një kolegë nga Perizoi, Sadik Sadiku, ta shështë një djerë, që është Shpizori Rasin njështë të përshëndesë familjën e ti. Ishte një sëra gitarist shumë i mirë që edhe mund me thonë për 90% mësim ka morë nga i. Dhe vendosëm të përboj grubi Fontana. E tash emni Fontana, kush ka jertë kjo Fontana? Përshëmë se jo djeli ose Havoja Vronta? Ti visar shpesh shkon ka qalik. Ki pas do projekte vdohë këtë dhe të edhe Kaçaniku. Shumë, edhe shumë kom kalu mjë. Edhe Kaçaniku. Një Kaçaniku, në bashën një. Kaçeni Fontane e vogël, dhe të shëtë ti trasësisht. Ta Agabuba ta? Të përpulli Agëzbo. Edhe, pasaj, rrasësisht, e këmë Fontane, dhe ashtu e alamemi, t'i këdhe ke shumë bukë Fontane. Do më thonë, e ka një gjatësi 45 vjeqare, 45 vjetë. Do të organizohet, po filloj për emisionet tanë qefe, që është një emision shumë i shikur. Jo lumë dhe për në banin dhe dhe neve që gjeneratër i vjetër që për në banin hesop. E keni mëjtu? Po. E keni mëjtu, se për ndryshë pëse? Po, pastaj e kam tu, ma shumë e kam mikë se kolikë, kër e shohë të adhaj, më je fuqi se është një muzikant shumë, i doshë për gjithë. Sigurisht. Shqiptarë. Një aplauz për gjimin. Dhe gjithë, dhe kër eftura që tjetë një saferi këtë emision, pa një pa di. Bashkëpunimet që kanë mungu dhe përpara, si jo është? Jo, si dhe bësë. Kako shumë, ta shtë një ekipatu në Shqipi që i thojnë, e kanë atë në fillim, thojnë, atëhere po fillojnë, qysh atëhere po fillojnë. Na jemi në mejmi atëherë, dhe përra 4-5 vitëve. Që kini njësë filet? Po kini njësë muzikën e mirë filet. Gjimë mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Më të vërtet është knaci të kemi prapë. Falënderit. Edhe sigurisht që për posë si Agim të vjenë dhe si një përfaqësu si grupit shumë njërë fisnike. Po. Edhe bashkë me Zotri Osmanin keni posë bashkëpunime, keni posë në ashtë edhe koncertet bashkë. Atë kujtohet, për shemull, unë e këmë dëgju për BUM festivalin. A ju karane e në BUM mu taku bashkë? Po që shë. A u shtyshit kush me merë aplauzë ma shumë atë? Në dëgjo na, se me Osmanin kemë një dalim mosh. Fisnikët, kur kanë fillu, kanë qenë 16 vjeqarë. Ta kanë qenë ja 4-5 vjetë para neve, më zgabosha, edhe me mosh matë vjetër jenë. Që si vjetër e darë, në gjelë pak para viti 3. E na kemi qenë grupi ma i rinë mosh.
16 vjetë, 17 vjetë e këmë shkru zotëria juaj, për shumë. Edhe në festivalin e parë të rokut, që është mojtë në Prishtini, i pari, këtë shqiptartë, i patëm ftu, se ku marë pjesë edhe në organizim me shemin e i lirëve, edhe i patëm ftu edhe rokerat për i Shqipnije, po si kalqu Gjagjen Vera, atëhere. Edhe patën ardhë për i Teleksi, Agron, Berisha, Indiri, krejt, kanë ardhë për i krejt trevave, ku ka. Edhe normal që jenë ataku me Osmanin atëherë, po na më kujtojt edhe një koncert mas bumit, që u mojtë në tëtorë nëntorë më zgabofsha, dhe toru ka një koncert në Palat Trinis, Prishtinë, moj menë që patën që këtë salën kam këta, Osmanin me Fontanën. Këtë salak në shënë, dhe më tonë ka qenë kongë shumë të kapshme. Dhe na e kemë bashkëpunime për atër një, me Veliun e me Osmanin e me kemë bashkëpunime shumë të një. Osman, që kë festivali BUM, do më thonë keni marë pjesë edhe si kriterë këmë dëgju që ka qenë aplauzi, dërë trokike. Po, shtu ka qenë. Ku shokon e juri që mu i kemi mi klasifiku kush pat ma shumë a kush pat? Nuk ka pas karakter garus, po aty u pa thonë prekrejtatore që i grupi që i kohë mas shumë një aplauzi, a dhe dhe shpohet fituat. A i matëshin me decibela, a i matëshin me gjatësi? Me ovacione, me ovacione dhe antigona qena, Kaçaniku, edhe dhe që emisionin e Radio Prishtinë në atë vuna, edhe në shpohet e fituat të festivali, që festivali ishte i fundit për ne. Po se pas festivali nga eliminu, shpo si gërë. Une kum pos nderin, faktikisht, dhe kum pos fatin që me qenë me një mramje në bashkë për klubin futbolistik Lepencit, Kaçanikut, ku kemi qenë bashkë në atë mamë edhe kemi këndu. Edhe di që ke ardhë me Zëtë Reveli Sahitin bashkë. Shoqënia me Zëtë Revelin datoni, halo ma përpore se Fontana, apo? Ashtë një shemëll, ashtë një shemëll shumë i mirë që me dhe të dy kolegë shukur në agimit, pa shumë me të vendin, nuk pon të ka përcema asë intervjis për e përmenja i tjetin, se kemi shumë projekte të bashkë, edhe shumë koncerte të bashkë. Na përshëndesim për i studio të qefe kjo dë njave, jurojmë shëndet. Grupin si grup, është një karakteristikë se këto të tre antarët, këtë katër grupën antarët këtë antarët, kanë qenë edhe piktorët mirë. Kër i shkrujnë plakotat, koncert, pa të regojnë manë mirë se në fabrikë plakotat që i prodhojnë me dizajnët ndryshme, se dora është pak më ndryshme. Fisa të që bukë, Zgjeria Goshë është në Suedi, Naim Kogja është në Gjermani, Lohmani, mi thoi, aje Lutfrije ka hemi, po Lohmani, thoi shme ndalu, ishte në shpe, e thira për në vision për ishte pak, me shëndet ishte pak, dhoptu dhe nuk mundi me ardhë. I strefi këtu në kraj kam, këta e kam në qëtetësin më të madhë, Fontanës dhe Tasmanshevët, se këtë projektit, qëka i kam bojë në studio në Helix, mi strefi dhe vloj ti, për tash është i ndjerë, haki Kasniqi, mi hapën dyrt e studios, edhe e thënë studio është e jote, me pasmejt për lekë, fa ju fa ndërona shumë. Mishë të dashur që përna ndjekni kjo gitare që është në prajën temin, që tash, krejtë jetën e ka shoqënu Zëtëri Osmanin. Une për mësë me zgjatë shumë edhe me bisedë, masi që sonë të kemi një farë nderi edhe një farë privilegje që mi posë edhe agimin këtu bashkë, edhe Zëtëri Osmanin nga, une e këshaftu Zëtëri Osman Shehun si në ditet e veta matë mirët bashkë me gimin, me na këndu dishka bashkë në skenë. Po ta dorëzoj. Po më bete dashuri, nuk e di pse ti shkove, a do të kthesh për sëri, se zemrën më lëndove. A do të kthesh për sëri, se zemrën më lëndove. Nuk e di pse u dëshprove, nuk e di pse u largove,
dy tri fjalë, se të dua more djalë. Pa mi dhënja dy tri fjalë, se të dua more djalë. Gjatë ma dora e më duaj, unë e dua me ty pranë të jetë. Nuk e jaj që pranë të vuaj, në qitë më zëmër, unë e dua me ty. Gjatë ma dora e më duaj, unë e dua me ty pranë të jetë. Nuk e jaj që pranë të vuaj, në qitë më zëmër, unë e dua me ty. Do gjë duke t'pikluar, hien tënde vashëndroj, nga djeli përënduar. Hien tënde vashëndroj, nga djeli përënduar. Hey! Lërpi male unë shikoj, do që duke t'pikluar, hien tënde vashëndroj, nga djeli përënduar. Hien tënde vashëndroj, nga djeli përënduar. Gjatë ma dora e më duaj, unë e duaj, të dashur, u kënaqëm sigurisht me zërin e Agimit edhe me përcjelljen e zotrit Osmanit sonte. Një falenderojmë sigurisht të posaçëm për ju dy, po pak më herët e cekem një grup ku të formohet sigurisht që ka nevojë për ndihmë, ka nevojë për shtytje, ka nevojë për miq, për me ndihmu. Prandaj përmendni edhe zotrit Osmanit sonte në fillim që zotrit Straf Krasniqi nga Prizreni është njëri nga ata shokët e zotrit Osmanit që e kanë ndihmuar dhe në realizimin e këngëve bashk kanë bërë bukur për shumë punë të bukura. E unë sonte kisha shfrytzuar rastin të juroj mirëseardhje zotrit Stefit në Qefe Qefe Kjo Dënjo. Shfrytzoj rastin të ju përshëndes mas pari, të ju uroj për emisionin, për një emision shumë qëllum, edhe për mundësi që i ofroni edhe estradës, edhe në veçanti për shokun, për Osmanin. Unë me folë për Osmanin ka shumë që ka flasim. Që ku lindi bashkëpunimi për shemë, Listref? Mune me njësë me qëta? Po, lindi qysh viteve 94-95. Për Zambak Prizreni, sigurisht. Po, Zambak Prizreni dhe... Edhe Zambaku, po edhe ma herët, do më thonë, da kina bashkëpunim. E herët, ka qenë ati ku bashkë muzikë të 034, ka qenë një lokal që kina bo muzikë në ati. Ati e bëgjoftu dhe... Pre ati herët, do më thonë, jemi bashkëpunim edhe bashkëpunojmë ende, do më thonë nuk e kemi nda bashkëpunimi. Ka qenë bashkëpunimi i fështirë? Po ish, në atë kohë, po më them që i fështirë, sepse në atë kohë ka qenë këtë diçka tjetër, do më thonë një frym tjetër, një muzik tjetër, një spari s'kemi pas as mediume që shduhet, as... E vërte. As... Kur gjo s'kemi pas tjetër? Votëm atë ditë gjendër muaj, mi hapën dyret e studios dhe ta se pa kur farë kompenzimi mi kanë kry këtë albumet. Se ve pasmet për lek, pa kia las një album se kisha. Vi do me thonë, zëtëri strefi është një unë i për krasve. Definitivisht. Po, ajo po ka qenë, mas shumë ti që nga shty, nga bëshim incizime në Shkup. Edhe frymëzimi i jonë ka qenë që pse të shkojmë në Shkup, kur më dhemi edhe vetë punoj. Dhe kështu që i kena ofru mundësi. Studio të i strefi shumë kanktuar kanë dhe filmu. Shumë kanktuar kanë dhe filmu. Po janë prej viteve 93-4, dhe më tonë vazhdimisht
komplet, mos thom komplet estrada, po ndoshta 90% po. Ni falendojmë po Sasha më atëherë për këtë punë, edhe për këtë burrni që thojnë, sepse më të vërtetë këto këngë të Zotrit Osmanit ja vlen më në dëgju edhe shumë mirë që ki marrë iniciativën me i realizu. Po, edhe ishte knashtësi edhe të punojmë këngë të Osmanit, sepse janë një stili veçantë i këngëve. Më do nështë janë thjeshta, po janë shumë originale. Jetojnë gjatë këngë të Osmanit, e vërtetë. Ka shumë këngë hite që janë botërore, që janë thjeshta, po janë hite. Edhe nuk desin kur. Kështu që edhe këngë të Osmanit janë po natë vlerë, po fatë që imin Kosovën. Ishte problem se në periodën prej vitit 83, ma veqishmi si grup i anët e mund, me ishmi grupi që ishtë na po të ndalu aktivitetin publik, dhe vitet e 90 ishte janë vitet e dyshimit, kërra komunizmi dhe da fillu prapë formu aktivizu, dhe shkum të studio Helixi, dhe që thë albumet i kam të kujme, dy albume, edhe të i kemi tri programe live dhe video, në të i kemi nishit, dyshit, treshit. Zotri Osman, e përmene anatemimin, e kom ledzu, kom dëgju, sigur se nuk jom edhe shumë i vjetër, po jom qaq sa ku mujt me ledzu për ju, edhe di që ju e një kuon, si më thonë, viktima ati sistemi. A na kështë të regu, se unë e kom ledzu, po kësha pas dëshirë për jush, të ju transmitojmë edhe shikuzve, arsynë pse ti privohesh nga këndimi, e privohesh besa edhe nga loja shahut, e privohesh nga prezenca në publik, arsyja. Po, arsyje, në qytetet vogla, zakon që ka pas presjev malë politik. Dhe ne ishme në atë kulmin e popularitetit, se da i përjetum diskoje popularitetit dhe grushin e pushtetit. Dhe në vitit të 82 patëm i qizue një program të uqyke programi Ritmi Rinore të Rabi Gazetaria, redaktoria Rabia Ibraj. Nga të televizion në Prishtinës. Për qaj o kur atë, dhe në këndum, një dërkomë që i këndum e klume dhe vojët e qajupet. E kam kumpënu dhe vojët e qajupet e istrejpit. Dhe ata e morrin si konga vojët e qajupet, morrin si i ka dhënë të remisionet, i ka dhënë karakter elegiak, më në prakë demonstratëve të Athenitës. Dhe filloj beloja, pastaj Rabia Ibraj e largur nga redaktoria, si redaktore programit Ritmi Rinore, shumë bashkëpunëtor të muzikës që punonin në radio, televizion, i morën qërtime, i kanë qenë do denime shumë banale, po kanë qenë fatale. Pastaj neve në Nalun, kanë qenë letën në Prishtinë dhe mi hoqën gjitha kongët, në 5 kongë i ku pas atër të inqizume, mi hoqën nga fonoteke e Radio Prishtinës, me keqardhje në thirën bisedë informative. Jo, këto të Radio Prishtinës, për na informojnë neve që a e dini që kemi urdhën për me jam hjek gjithë... Inqizime. Jo, me jam hjek, pa të me që këshin hjek. Dhe me drejtorin general, atër ishte Riza Olaj, tha, Vtakova, edhe Akil Kosi ishte redaktori i programit muzikor, me këtë shorë dhe tha, me këtë shorë dhe nga ka orë urdi për me jam hjek kongë për Radio Prishtinës. Pa fojnë e tyre, fojnë ishte të ata qakoj të komitet vijit e Kaçarikut. Dhe hajtë se ndosht ta ata thoni se për 5-6 mujtë ndosht ta prapë filoni. Por kur ishtë po. Ndodhi ajo dhe da. Dhe se pasoj grupi u shu. Grupi u shu da eliminu nga skena. Bile në atë ko mund me thonë prishmi mu hapë shtëpi e kulturës e reja, që me zë prishmi, se kishmi aktivitete dy janë javë të organizojshmi malzime, live, në muzik live, por nuk e përjetumë. Ashtë më ishin koncerte nga viste tjera, nëse vendas nuk ishmi të drejt të hypë në skenë, është trishtim. Kërë që është nuk është me ta nërë kafshatën për gojës, që ka është me ta nërë ushqimi i shpirtërorë. Se ne kishme me shfar mundi, me shfar sakrifice, arritëm
bëmi një grupë. Dhe, sidomos me formimin e grupeve shqiptare, ndodhi një lloj revolucioni se e largua muzikën e huaj, muzikën slave, që po pat përhapje të mëdha. Ata më dëgjoshin pjesnikët, Triksi, Elonida, Aida, Teleksa, Vilatori, Ilirët, Tente, Tonik, Foltona Bovic, po dijet. Po dijet, po. Edhe mos i harri shumë grupe kërkoj falje se kom harru, se ka njerë si të baj gari, kur filloj me nëmruhe, kush ishte filori, dhe e thëmë, e shumë tjeri që s'poj për meni, se s'poj për si shako, pa të si shako. Për posë që ta në alun muziken, ty ti në alun dhe aktivitetet tja, do më dhoni ke qenë dhe shahist. Po, kërë shabë, po dhe ati duke nga alun shabë me lëshas. Do më dhoni, aktivitetit publiket të gjitha ko pasë në alun. Po, mi që të doshur une, ku e ndëgjej Zëtri Osmanin, e di që nështë ta për shumicën e shikuzve që kanë lindë pas saj kohë, e kanë vështirë me kuptu vetëm më të vërtet se ka qenë një sakrificë e madhe a e saj gjenerate që mi shty këto kongë dhe me shty artin për para ato që këta kanë mënu. Arsyet, nëse e keni dikon më të madhë në dhomë tani, ku të kryet emisioni, kam mundësi ata me elaboru hala ma shumë, sepse më të vërtet ka qenë një kohë shumë e idhë. Po sonte, pasi që kemi mbledhë dhe me këndu, një kemi edhe kolegë tonë të dashur që kemi ftu sonte dhe janë prezent. Unë e kësha nisë me zonjën Fatmirë Mjaku, sepse është nga Kaçaniku, nga vendi ku kemi edhe Zotri Osmanin. Mirëmbrëma, Fatmirë, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë si u gjitha. Si Kaçanika, se a ndihesh krenare për shembull kur bje puna muzikës rock me qytetet tjera që Osman Shehu është e joni? Po, pa tjetër. Unë edhe jom rrit me Agenman, dhe me thonë ka qenë profesori jam edhe jemi familjar, doje kam fakt, kështu që e kam su muzikën start edhe jom di krenare gjithmonë për autoritetin që e ka pas edhe që e kom pas familjar. Kështu që unë jom rrit me kongë. Pa borë në për aktivitete, ta si lësot, se shumë e vokës, kjo ka kundu që shëllët. Ma ndi kemi shku në për organizime bashkë, në atë ko jënë mësu në për shpia, që e periud, unë kam qenë shumë e re, ma ndi më kam orë me vete dhe kemi këndu kongë me gitare shumë për në zonësat e shkullës mesme në atë ko. Profesor Ferit Shehu, në akor, kër i mani në mësimit të për shpia, më thëke, a më shmarë, mi aksu zonë, dhe thjesht me në ndëshuat atë ambjetin se ambjeti gjë shkollor, ambjeti shpijave. Po. Edhe të bashkë dhe Fatmirë, edhe me gitarë, shkosh për këndosh për bashkë, këndë me nësost, nga një pas relaxi. Sigurisht. Një punë që e dënë, faktikisht. Edhe Fatmirëja, se vogël, ka posë zorin pushkë. Falënderit. Kom qenë gjithmonë e aftë dhe kom posë qaf me bukësi kësi eksperimente. Ma ndej më kanë përkra gjithmonë gjeneratat ma të mëdhaja, edhe kanë mësu në përshpia në të ko, dhe unë jëmë konë nësi tri pa që kom posë qef me kënu live, dhe agama më kamur gjithmonë ma zvetit. Cila kongu kone që gjithmonë ki posë qef me këndu, Fontanës? Pa mërë për asysht, Fontanës shkom për kujtime, gjithmonë ka qenë ajo i dule, sepse kam qenë edhe me shpi në atë pjesën ka shkom për guri shpumi, thojmë, në Kaçanik. Edhe a i shkom për kujtime, do me thonë, Kaçanik jo është vend krejt me gurë, dhe është vend kogjaj vjetër, dhe ka performansat vjetra gegrishtës, apë kuptonë. Edhe do me thonë, ka histori shumë të mirë, kështu që ne kemi figuru gjithmonë atë grykën e Kaçaniku si Kaçanik, dhe agamane ka kënu konga në shkombi kujtimit, dhe gjithmonë Kaçaniku ka qenë me shkombe. Dhe gjithmonë kemi pas që fatë konga në shkombi kujtimit. Kemi kluat edhe hymnin e Kaçanikut, është një kongë korale që ka pas bërë profesor Tefik Shehu, teksti ka pas kujtë Bedri Hysa, në bibijat fisnike. Në bibijat fisnike, ka litur jemi prej qelikut, në pjele bale kështike, hej, nga gryke ka qalike. Edhe gjatë të pesa si vjetë për bëjka po live këmën alo. Atëherë, Fatmirë, unë e kësha posë dëshirë të ftoj në skenë dhe të këndosh një kongë të Fontanës për sonte. Falënderit pa tjetër, me respekt. Urdhma. Urdhma.
Miqtë të dashur të qefe, qefe kjo dynja, duat ju njoftoj se Zotri Osman Shehu rrjedh nga një familje tipike shqiptare, 7 vlazen edhe 3 motra. Po ashtu, une përmes këti emisioni kësha pas dëshirë të përshëndes 2 djemë e Zotri Osmani që nuk ndodhe në Kosovë, janë Gërbet, Arjanitin dhe Ardianin, ju dëshiroj jetë shumë të shëndetshme e të lumtun, a në veçanti Nipin Leonitin që ka fillu me gitare, me një gjatë gjyshit edhe në besën Aurelen. Zotri Osman, qysho kjo rrita në familje me 7 vlazën e 3 motra? Kushu qoj ke i pari, u vesh ke mas me. Do më thonë... A i brabi, para kisu ka dalë deri 2-3 ditës. Atmosfera në shpi, atmosfera në shpi? Fenomenale ka qenë. Faktikisht familje... Ka posë dashnima tepër. Kultivotë dhe bori të da. Unë vlau i dytë, që tash po këthejme pak të grupi Fultona, prej këtë motivi, vlau i dytë ka qenë urbanist, Jupi, nga Prishtinë, edhe binte mandolinën në shpirë. Dhe nga gjithë vlauzit, e ka pri mandolinën dhe i binin. Por unë e mëna të ne shizanat. Dhe Jupi, ka është mjeshtë i humorit vlau. Ka tri videokasete, ka prapë e morën bërë pazar, po vjetë doja dhe
Aerokran me Kosovë. Tri videokaseta, po ja, për fatë keqë, ato janë të mbyllën, a nuk janë qaqë për hopën, a... Siç atër ka me një eksemplar, ose i ka hup, ose... Në më një rast, nauna në qartojnë në shpirë. Po vëllohën njës, po vëllohën me kohë, jetë me ongër darë. Edhe në vlazit, po ja bojmë me sinja i tjetët, ta kopi dunën dhe ta hypi në shofënjerët. Edhe e të në qërtu në kapë nënën dhe përmi shofënjerë. A e shkretu bu, shkretu bu. Fol nënë ta se te e ke fjallë e shkresore. Fol, o shdre për mi, shdre për mi. Se dhe nënë a ke qëtë humoriste. Nënë gjithë por e kemi këti vohë. Beshtar dorë në zemër 7 vlazën s'ka guzugur, shka qani kënë është afort mua vita? Pa ja kemi qëturët na, jani gjithë por në kemi shoshtit ma dhe... Pa kajgore. Nëjse une për shikus për du mu ndërlidhë se prej Zotri Osmanit e morë avesh që shohat pulla, sa kem një ditë bashkë edhe ma të regoj një recepta kur dënë me hongër pullin, mas po a i dush mja hongër kra, mas e i dush mja hongër edhe kom, ta, kofshat. Tha ndash me të metë pulla, për mësë më mujtë me livrit. Deri sabaj ki qatë. Kështu që deri sabaj, tha, pullin ku të mërë mja hongër, tha dush mja njësë shumë mja hongër, për këm një që edhe pas ullin për edhe marakli edhe bebon edhe takon. Qëfar tebi ki rokë. Pa të ka zë drejtë, ku të hapa së lullë. Vesh ki me thonë ki, se shumë stërpikëna. Apo? Ki me thonë ki s'pa shka hongër pasur, po e paska ljodën. Api Marokit, apo je i pa kujdesëm, që shqipje kje dhe shumë? Këta shumë pasurit, bona kulqedër. Dhe shonë që zënë mija. Gjim, shka thuti për këtë ushqim bio? A peleni si të më besi u qoha më shku më hatua. Pasulli është, jo veç bio, po është të mishëndetëshëm. 100 vetra, 10 i me mështi, edhe me thonë zgjellë një pesh. Pasulli kisha lypë. A s'ka pasulli? 10 është interesant, nuj me ongër pasulli. Po, ku. O, jetaj në rritë. Edhe me adhonë një lukë, peshë, një lukë pasulli. Vesh parëm në që a ishë bo mrena në detit të një. Në të adhja ishë ka pasulli se se dina. Ti peshëve. E do këmë lafën në peshë, këtë një... Ti o Balena, të... A petë kanë ongër përshqit përshqit. Një shok, shto, merakli për me pëshkuve, a i zënë pëshkë edhe nuk i hanë. A i një kushëri i bi... A i prajnjatë kohë ka të zënë pëshkë? Edhe një ditë për ditë i thamë, a li me shkatë për zënë pëshkë? Tha me zdejkë. Tha shpë për të ka të drejtë me zdejkë edhe mumëse. Vesh ka të zëva vaktin të amar një pitonë në zetë, e drejtë në grepë të Zëtri Osman, e kom ledzu që, dhe më thonë, mas rikëthimit juj, keni qenë bashkë me Zëtri Velisaitin, prapë po përmendim, në hapjen e Palatit Kongreseve në Tiranë. Vitin 91, apo? 91, jo në hapjen e Palatit, po në Palatit e Kongreseve, kur gjithë po janë atje, janë mojtë në ledhet e aty në... Dhe më thonë, kur ka fillu ma ushu dhe për koncerte? Aty dhe më thonë, për edhe por, u hapë për më bajtë koncert. Për më bajtë koncert, po. Si ishte ndjenja se më tarë në atë kohë një ftesë, një kanktarit që faktikisht o kohën përshka këtë idealeve edhe i privunë? Po, interesantu se si organizator ka qenë këto një grupë politikajshtë Kosovës në bashkëpunim me Ridvan Peshkopia, ishte sekretari partizë i Ridis, Partizë Demokratike të Shqipërisë. Dhe si organizator, ato në thire ne për hirë të shtosë naturit. Kushtetunës ka qëri, ku të mbojmë atje për vjetorin. E në mi, po, ato nuk mundën që të organizojnë. Dhe në shfridzur, në si shkumë, në ata në shfridzur me Gjergj Lekën, kompozitorin e famshëm e kantorin Shokpirë. Kantautorin. Kantautorin. Atere kështë një grupë alivazenit, boshku me mu edhe me Velion. Edhe mbajtër koncertin në Palat Kongrese. Për hetë përë, edhe rëmë koncerti i përë Basronës Komunizmit, atërë. Këtë i dimu i ditë, kemi mojtë koncerti. Atërë, pastaj, për morë kanë Macedonia, atërë, na i marshi pasaportat, dhe në velirë vendosë me shku në autobus deri në Turki, atërë këshmi në ato lipat e mbesat, dhe pastaj u këthim ka Bulgaria, dhe ato nuk u zhalë fjet se kur kemi qenë. Mishë të dashur, gjatë bisedes e përmendi Zotri Osmani punën e nanës e shifonjerit e ato batutat që i kanë bunë shpe, po Zotri Osmani ka edhe një kangë shumë të bukur dedikuar nënës,
Unë e kësha pas dëshirë sonte që Zitri Osmanin taftoj dhe ta këndoj atë kongë. Pa tjetër. Për lotur, ku më ndua në vo Zeshta u dhe vet, vendin e me lëshu Për ty o vet, vend e shumë i shet Pa ty o vet, gjumë i nuk më zem Të të më të vjetë si kam, të lashti ojna Mali më kamar, për motrën e më dal Të të më të vjetë si kam Të lashti ojda, bali më kamar, për motrën e vëllar Në mos qaj, në në vëngë të baj Lotët të më mërdoj, shpresat mi shkurtoj Në në mëjna, që shëndrit si han Gjithë mojt kujtoj, vendin se haroj Në në mëjna, që shëndrit si han Gjithë më të kujtoj, vendin se haroj Sytë e tut për lotur, në më ndua në bu Zeshta unë e vetë Vendin me lëshu Për ty o vend Vend të shumë i shejt Pa ty o vend Gjumë i nuk më zën Të të vëti vjetë si kam Të lështi ojna Mali u kamar Për motrën e vëllan Të të vëti vjetë si kam Të lështi ojna Mali u kamar Për motrën e vëllan Lotët të më mundoj, shmesat mi shkurëtoj Në në mëjna, që shëndrit si han Gjithë më të kujtoj, vendin se haroj Në në mëjna, që shëndrit si han Gjithë më të kujtoj, vendin se haroj Pasaj kongë e dedikuar nënës, une kisha pas dëshirë të pës zëtreja gimin e fisnikve, lidhe me repertoarin e fontanës. A keni mujtë me këshyrë dishka dhe më thonë si fisnik, a keni pas si motiv, apo si shtytje kongë të fontanës që me ndiku ato edhe në zhanin e juj për shemë, në atë ko? Do të më folë dishka lidhje me muzikën që është bon atë ko. U më ndej, Kam bo pytje shpesht edhe pse kanë me të kongë pavdekshëm. Si të fontanës, si të triksave, si të ilirve, minatore, krejt grupe që. Mendimi jem është jo, mendimi jem, po edhe është e vërtet. Që na atër kur kena punu kongë, i kena dhonë rëndësi kongës, si kongë. Jo vokalit ose nëj gitarës, po si kongë, si tekst. Kena dhonë shumë rëndësi kongës, jo veç na po krejt botën ka sjenë që aftë. Êshtë Qu konga nalt, i kanë dhonë prioritet kongës si kongë, dhe për të ka me të pavdekshme. Shumë rëndësi, ma shumë rëndësi kongës e so vokalit. Ka pos grupe që kam pos kongë sot knuhën të aty në grupeve kongë, po kongëtorët i kam pos shumë dëpë. Ka pos rolk, atëhere kongëtorët mirë që ka qemi i Telexave, Sajat Jakupi shemë. Një vokal fenomenal. Tjertë kanë qenë mesum, ama konga është e pavdekshme. E na i kanë dhonë rëndësi kongës. Edhe tekstit si mirë. Normal që na jena ndëgju nërmje vetë, si që thojnë, adhen, se cili ka ndëgju kongë, jena frimzu, sen në porë që këmësu në gitare, kërja këm një 77, ndikun, ka qenë qaj gitara ime, me atelin, agimin prezrenit. Të jetë. E, agim të jetë. Dhe më thonë, që aty jenë fillimet, edhe këta, kam fillu para viteve të lejta, mëse, 7 kusur, edhe veliu, Toni është grupi Make, po
që është e mira, krejtë soj që na këtë grupet e viteve të dhejta e këna shfrytzu folklorin shqiptar shumë në kongë tonë. Shamull nëse ngënti grupin MAK, ritmat edhe këtë jënë rifat grupit Led Zeppelinat edhe këta Mark Knopfleri e këtë. Por... Dire Straits, po. Po, por... ka shti folklor. Më e mira të pojata, a kemi si një ndjerë, një vokal shumë i mirë. Edhe na përsa ta e ka doshtë populli, edhe Fontanën, edhe Pisnikët, edhe Triksat, se këna bo muzikë tonën, që përshamu për para, të na kanë mungu dy sene, kanë mungu një revist për rock edhe pop muzik, që kur s'ka pas, edhe kanë mungu... Apsira në TV? Jo, Apsira ka pas. Kanë mungu të kritikt e muzikës të rock. Dy sene që kanë mungu që kur së shkru, jënë marë pak, Mijen Kelmendi ka shkru për grupet asoj kohës, Hivzi Krasni që ndiri nga ka, shumë nga ka, më thonë, suportu që të në Shqipëni, nga ka mbështetë shumë, me Di Bojri, jënë do njerës që jënë marë me grupet e reja, edhe me grupet e vitet e të lejta që janë konkret, që nga ka unë hapsirë në radio të asoj kohë. Së dëbo, se... Ere visa është me rëndësi, na, unë e përshamë, unë jëmë... Gjithmonë kom ledzu, ka qenë një revist e ish Jugoslavis, Jukebox. Ajo ka shkru për këtë rokën e botës, plus ish Jugoslavisa. Edhe aty, gjithmonë, kom thonë, pëse mërë s'ka Shqip, kur s'ka pas? Një zërë i rinis u konë të na, që i ka pas vëzë dy foset mesit, atë din ato që nuken. Që aty u konë për muzikë, ka shkru më i këtë zikësori, ka qitë zikonga dhe... Për më hungër buk i këna shkru. O krya jo, po. Dhe më thonë, shumë njëna konë të varfë në këtë drejtem. Po na prapë se prapë këna vazhdu punën tonë, edhe normal që jena frimzu njoni për i tjetërit, po edhe prej grupeve botërore, por shështër që e këna mojtë folkën, folklorin tonë e këna mojtë në kongë. Normal që do të më falenderu edhe kompozitorëve to që përdojshin, normal që e Ceki Agimi, të na Resha të Radëbrova, ka ku dujë më tjo zakonë. Mi po, atë të lëmidi ka qenë një herë njoftë. Ki pasë orë në cakë? Dë orë ki pasë. Për dë orë të i deshë dhe të kongë i që zaj. Të më thonë, kjo të ka bu praprakisht më përgatit i dikur? Përgatit, ose me bo, me ka bu një herë, ati për një vjetë... Hapsirën në Kaçanik për shemë dhe kini pas, ku kini ushtruku? E kini pas të klubi, ka ardhë Resha të Radëbrova, ka ardhë Kaçanik, në kanë të gju, pas të e ne ka bu vtesë. Nëse kini kalu kriterin, sigurisht. Për e qizim, në da. Por, kër e qizëshe, kongër, ajo vërdikoj kje, për dy qëllime. Qëllimi tjetë ka pas më skone mesaj. Si që thënë ata e rëmisë. Në kupos të kongët grushtat do t'i thej, se tekstet tona kanë shku në filtrim. Qashtë? Mu mi ka kontrolu i ndire Rifat Kukaj, neve, jo vesh mu po kretë grupeve. Pastaj kanë shku në radio, jo në inqizu. Më thonë, ka kalune për filtrimi, jo si kërësat që kënë në qadush. Oke, edhe grushtat Manolaj, atje s'ma kanë qitë kongën, s'po del konga. Kur përshkoj u konë një farë Marian Vitalici, një Kroat, ka punu në radio Prishtinë. Tiri me një gjizu një kongë, aki një kongë, shkova me një gjizu që thoa fjallët e qiririt, të këmë pas një verzion tjetër melodisë. Thash, po mirë vëllo një kongë, thash e këna një gjizu për më interesën. A, tha po, hajde, e këshimo e mura trakën me trakaj në konë i shtinja. Shritën. Edhe murë tekstin, pej fjoke, e po aty, se ripatin djerë, kur ka qenë grushtat do t'i thej, e këmë pas tekstin, ma ka bo duart, duart do t'i thej, edhe i kam shu vija saj grushtat. E të shku në shpit ty knuvet me vete, së më dilke kur qysh, se dy bashtinglore në fund kongës nuk kapet në tekst kur kënan, diksion është i keqë. Duart, do t'i thej, adin, edhe duart, që këmë thonë duart, do t'i thej, së në marrë shërë, jetë ashtë pak në grushtat se lo. E kërë përshku në radio, këmë kënu grushtat të një, së problem. Po ta ka ndalit, trak, për një sanin matë vogërve të kapshin. E kur shkova, kur thash, a po ma, për këthen thash, so, qka është duart grushtat, thash, kjo është grusht, jo, që kjo thash, dora kjo. Thash, pas ka dalim kur gjë, dhe lëshoja i kongën. Qe për qka? Për absurditete. Konga do të shkrije me jona, s'ka guzu më lëshu, një kod gjatë që u konë, tekstin a i mfrashrit. Ose dritra gollit e këm pas një tekstën e gjurma, dy shok, qysh e dojnë një qik, edhe ajo se kanë shu sërte dritra gollit, më thonë, ka qenë për para katastrofë. Por, kryesoria, senet e vest mira i kam prandë. Pa, vipë për kualitet, ka posë. Zëtëri Stref, si producent faktikisht, atë ka shku në manë me bo që pithojnë tashti këto remake në i kongë të Zëtëri Osmanit? Po, më ka shku mendja, po... Me modernizu, pa. Me modernizu, po. Janë kongë të asisoj që nuk isha thonë mi modernizu, se... Nuk bënë mi prejkë, pa. Originalja. Originalja, dhe kështu që...
Ato mujnë mu bo, incizimi, po mu bo që ka qenë original. Incizimi mund me qenë, se viteve 95 ta kemi pas një teknologi kret tjetër, dhe të nërsa tash kemi kret diçka tjetër, edhe kështu që mundemi veç soundin me përmisu, ka do gjona që anën teknike. Sa i kom pasur e kom këtër incizume në radio Prishtinë, pasaj në radio, ato s'ka bujt me gjeta, e kom bo remake, pasaj me album problem dhe kom këtë i stes. Reincizim, ma mirë, edhe me melon që shokon, mos mirë. Reincizim, definit. Mund t'i përshëndes orkestrën që kanë qenë shumë të mirë, ma kanë kujtu vitin 95. Kërë kanë kujtu një punë. Ja, knatësime bashkëpunu e juve. Ja, shumë mirë. Do më thonë, ishin nivel, do më thonë, mu kujtu në aranjmane që i këmë punu para në 25 viteve. I përgëzoj edhe orkestrën, edhe i falenderoj për koreksin. Po drejtë me thonë, unë e kom posë qef Bilef, që në këtë emision tjetë reshatorën dë brava. Dhe thira unë e Aldin, e pyta për shëndetin e ti, më tha që është i fort, por ma shumë nuk mundëm të... Edhe i kështë që i pak me goti, unë e shumë ku pas që më të qenë reshati këtë emision. Sigur që e përshëndesin për këtuit. Për këtuit. Gazdama. Sonte me ne është, si që ceka dhe në fillim, një këngëtar i mirë shumë, po edhe një instrumentist i mirë shumë. Zotri Fatoni Sufin e kemi sonte prezent dhe i dëshojmë mirë së ardhje. Unë e Fatoni në kom pak si mik edhe e thirëmi Gjagj. Gjagj mirë se erdhe. Mirë se gjeta Gjagj, falinderi shumë. Po sonte. Edhe për mua është knatësime që në pjesë e misionit tuaj të përgëzoj edhe urime edhe shumë suksese se një emision jashtë zakonisht i qëllumë. Edhe një falimberim shumë i veçanë shkom për Zotë Osman Shehun, falimberoj shumë dhe për ftesën, edhe mi uru shumë shëndet, edhe me thonë që ne imi rritë me kongë të ti, unë jam edhe një pjesë një generatës që ku më rri edhe në atë kohë, kur ka, ka qenë edhe grupi Fontana, kështu që edhe që diskutu puna me bo remake, me knatësi është mi bo kongë të e grupit Fontana dhe të Sotës Manshur. Faton të edhe klajnetist që shumë i mirë. Atë ka ndodhë për shamëll me klajnet me ekzekutu kongë të Zotri Osmanit, po vetëm ti për shamëll më vëmë, e merë klajnetin edhe sikur që ka ndodhë shamëll dhe merë gjenar gramofonin, dhe bënë për qef. Atë shkon... Po. Kër kom fillu që në shkollë fillore, dhe më thonë, kër kom pas instrument të dytë klajnetin, dhe më thonë, ka pas disa kongë që i kom ekzekutu. Të nati të pullat, ato? A, të nati, Beniro, mos po e ndohet e i... Ato dhe ashtë alo për fund, kështu që... Mos po e ndohet e i flakroni, se... Do të me shku gjithë shysh të nati, se ja vlen për mu është një vend, një zakonisht... A, nati që të ku bashko kënë nërëdimja me... Ja, Lepencin, jo, a? Ferizaj. A, Ferizaj koka? Ferizaj, a, Ferizaj. So, unë jëmë kënë kaçanik me një vend, kërë shumë i mirë. Te bunari. A te bunari këmë kënë? Da, ti pikon te bunari. Te pullat që përmenet ma herët, dhe së më dullë përpara. Atëherë ne hatë pritna, së kemë shama të botash. Më dullë përpara ne hati. Ose që 20 vjetë, ole në Ferizaj, apë edhe fatmiri, o që 15 vitë, shumë Ferizaj. Por, ne hatin, unë e kam vend takimin me gjithë. Kolegë. Qati i kena ato eksperimentet që kena bo me angur krati, nësë me i pulla. Faton, ja vlen me shua të se bon, e, faton, i shpesh, kemi bo edhe muzikë për qefi me Mazin Osman, kështu me gitare. A të ka me interpretu me... Jo, kështu veç në tavurin, kështu është një ngusht. Në përmaja jo? Jo, kështu jo. Jo, dhe jo. Shpesoj që kemi me boni në një event. Gjagjën e të kësha aftun s'kenë. Me shumë knatësi. Ma të fjerën pushto s'kenën. Me shumë knatësi, falimderit. Urdo. Adër për mu pran vera, azvar për mu kjo di, akso kjo zemër e mjera, a porin gjithmon t'u i pri. A këson kjo zemër e mjera, a porin gjithmon t'u i pri. Vajzë, dhe ajo më deshti mu,
por fatin jashtu deshti, ne të dy mos me u bashku. Por fatin jashtu deshti, ne të dy mos me u bashku. As lash vend pa vet, kalon ka kput vetmia, ajo vasht ashku kam bet. Kalon ka kput vetmia, ajo vasht ashku kam bet. Një zë mu dukë se ndjeva, ajo folim dha qëndres. Ajo se mërën vend ma pruni, kur më tha gjithë kus do të vdes. Ajo se mërën vend ma pruni, kur më tha gjithë kus do të vdes. Mishë të dashur, pas kongës të këndume nga Fatuni, unë e kësha pas dëshirë të i drejtohëm zëtëri Osmanit, sepse e ceka dhe në fillim, këtë formot një grupë sigurisht e ka nevoj për shtytje, për ndima, sigurisht dhe në atë kohë nuk u konë letë mi gjetë një gitarë, mi ble, ose edhe nuk ka pas në ashtak në i porë. Dhe shke shkop me lypë një këmish. Me lypë një këmish, pra më këtë këmish a u konë problem, imagino gitarja. A kanë pas, a ki pas një që të kanë një mund, faktikisht, në qatë fillim Fontanës, kur i kini marë kumët. A kërë kemi formu grupin, ne vendosëm me shku në shtri, në shtrinë e asaj shajzë në Jugoslavijës. Dhe interesant kërë si dhejtë, edhe në dhe triksi kemi shku për një dhejtë, pa u morë vesh. Pa. Dhe u këthujmë në shlatet, fund të shlatet etës, e kytëm shërbim. Dhe fillu me huazu e me bledu instrumente, në 79 të vërshën një rëdhimka, për me të ekiponi rëdhimka, për me të shtetit, ka qërinë. Dhe në shkatroj, hyri ujati në... Në depo, apo në lokali? Lokali ku shtonim, dhe në shkatroj komplet, instrumentet. Së kishpi me shka me fillu. Po, interesat është se përmendët ju në fillim të kofi Jakuz Bob, bashkë, kemë mbështetë më atë punë, kemë pasë prej Jakuz Bob, një humanist, një esnaf, një burë, që shumë njëzve i kanë dimu, që dhe familje ko të ti, dhe në manista, dhe një familje atëtore, e tishmi në kohën, po kishmi me ble një gjez, apo një gitare, shkueshmi në kofe, ka pas qajtorën, të tavurina atje, ku e kishtë ai, ku vëllëte me shushinë e vetë, si da po ke e dike. Për shka një orë? Po, o, kësë, so. Dhe një animi morë ka, a ka bub, të rogës. Ne do më këtë porë. Ka qenë domja në Prishtinë, dy kohët që ka qenë. Se dhe agimi do të me ditë domja. Domi, thëshin asë ajo ka qenë atraktore në Prishtinë, do këtë ashtë është Ministri e Shëndetësistë, e kësaj unë me të mbleshme. Ati ka posë konë magazina muzikore, ka posë instrumente, dhe jo konë i gjestë të aktonë. Ajë kushtojke, su me thoni milion, po me markë ishte nimi marka. E veç të pore të Gëzbub, me mbletëm gjezit, me bajtëm koncertin mas të njite, dhe me ato pore të bileta, dhe na jaktujnë pore të Gëzbub. E dhe përthot, mani, jo nga mu se i hajmë bile dhe i pim. Se... Duhet mi shti me dishkat hongë, në thujnë. Jo, po të dishke herën tjetër, të e vëmë. Ne e kemi pasë shpresë, bashkë. Në mbështetës shumë madhë. Po pasaj, mbështetët më dhe kemi posë edhe mbështetët morale,
ka qenë Selim Hoxha, një agronom shumë i suksesshëm, që ai edhe na ndihmoi në fillim shumë, si një si minimum menaxher, pastaj shok të ngushtë, ta ka dhënë mbështetje shumë të fortë. Ka qenë dhe organizata, shkuesh mi sekunde, ato trektore, shkuesh mi atë 500.000. Si donator. Po, si donator, dhe i bletëm instrumentet dhe fillu platë. Kjo ishte... Ndima miqve, sigurisht është mirë me i përmen. Pa, sigurisht është mirë me i përmen. Miqë të doshur, unë e cek edhe në fillim që sonë të kemi këngëtore edhe nga PEA, e kemi Siderella Kelmendin sonë të prezente. Unë Siderellën e kësha përgëzu shumë për vokalin e saj, edhe për mënyrën e këndimit saj, vjen nga një familje muzikantësh, po unë e përdo mi përmenë veç Siderellën sonë të. Mirë se edhe Siderella. Mirë si u gjetash. Kelmendi family ju duam shumë. Jo një familje e mërkullushme muzicientësh edhe nga knaqin gjithë. Faleminderit shumë. Është knaqësi e veçantë me qenë sot në emisionin e juj, e sidomos me qenë pjesën i emisionit për zotrin Osman Shehun. Unë jëmë shumë e re, edhe kom fillu tash vonë edhe me këndu, po... Kur nuk o vonë? me muzikë dhije që jemi konë gjithmonë, po... As kongë të zotit Osman nuk kanë mungu asniherë, se Bobi ka qenë edhe gitarist edhe i ka ditë krejt kongë të. Edhe ju ka infektu, sigur. Po puna ka infektu me muziken e asaj kohë, kështë që për mu nuk është veç ndirë, nuk është veç knasi, po është shumë a shumë se sa kash për me qenë sonte edhe me këndu kongë të juja. Bile, kër kemi bisedu telefon, a i mas pori e ka këndu, bile që ka mund të shurim, pas ta i ka bisedu. Po. Mu sonë të nëvjen mirë që është Siderella prezente dhe që do të nga këndoj një kongë për të cilën kongë pas interpretimit Siderellës këna me bo biset pak ma të gjatë me zëtëri Osmanin, a ndaj unë e këshaftu Siderellën që tjetë në skenë dhe të nga këndoj kongën Shkëmbi Kujtimi. Me shumë knaci. Shiko, vetë më the vajz se më dashuro. Nke haruar, nke trahtuar, pam të njam të mirë. Nke haruar, nke trahtuar, pam të njam të mirë. Shkëm unë tash, unëm
dhe gjithë një kujtoj që një dit me ty takohem dhe të përqafoj. Bin një shkëmbull tash ulem dhe gjithë një kujtoj që një dit me ty takohem dhe të përqafoj, dhe të përqafoj. E di sigurisht që nuk jeni zhgënyer nga i prezentim që e bona, se më të vërtet Siderela këndon bukur shumë, edhe ju uroj shëndet edhe karrierë të suksesshme Siderel. Zotri Osman, ishte kënga shkëmbi kujtimit, një këngë që ju identifikohi si Fontan. Vash letrën e njoftimit. Letrën e njoftimit. Tekstin, muzikën, kush ishte sebepi faktikisht? Te muzika, mu të them që kontribut ka dhënë gjithë grupi. Ato vetë secili gani pak çesh i mbituar. Tekstin e këmë shkrujtule, dhe duhet pa tjetër i përmend me cëtë shkriptar e tekstin që këmë bashkëpunu, të fillu për e dojë Vicës, pasaj një tekst Bitri Vicës, një tekst e kam Berat Lushës, e Berat Lusha e këmë komponu një poezit ti këve din Brezash, për ka shkru në ajo shte ishi Burgosë poetik, në vitin 85 në Burgën e Ishit. Në atë hoxha... Shkëmbi kujtimit, ku i lindi ideja më janë gjitë bashkë emni shkëmbi kujtimit? Po, Kaçariku është një vend shkumbor, atë është gryka e Kaçariku, shkëmbi kujtë. Këtë qëtë në shkëmbi kujtimit, dhe ku ka një i kujtimit? Po, pa tjetër, pa tjetër një shkëmbi. Dhe, interesant, ku la ku kërë shkume në qizue, dy kongë shkëmbi edhe më dëgja. Unë e ma shumë ka pritë për... Se mund të ke ma melodike, ma gjithëm populore... Dhe me ka qanik për Livad Harro që mund është me bëkun, ka? Ja, ja, për Livad, më bëj puna. I kina orat e vodës. A besu që, ose a kini shpresu që kjo kongë do t'jetë letë njëftimi ju i përshama? Po, jo. Pasaj këtë këdeshta me litë me ato që e ka shkujt kongën Fontana Dashurisë. Nuk të japëmejt për këtë botë, sa kjo i që së ndale datë. Me vendohë sa sot e botë, pa ty nuk do që tojdo, janë tekstet bukra. Pastaj ajo e Luj Vicës më dëgjotë, të kam yllë, mëri të kam hëndë, të kam ljure, mëri të kam bërë. Do janë tekstet tjeshtë... Ato në tekstet e juja, për shemëll, zakonisht iknën flokëve të zezave, të zezet, a ka pas mungjes bjondëve atërën ka qani ka shëpuna? Po e gjyra. A s'ka pas në gjyra? Po. Fatmire, a... Po, kujditin, në atë latkojemi kënë studenta, në atë s'kem lakë këndu, këtë duhet për... Jo, atë kujemi vetëm zezat halose, ku këtë gjërosin flok vetat për esin zezat. Si puna e me që shumë. Prishtina ka posë shumë flok zezat, se kemi qenë studenta, atë kemi jemi motivuar, pasaj. A nuk mujtë të bile një për bjonda? Jo, e kam. A ki një? Të kam thënë atë kujtu. Qas, mirë shumë. Me mëj bjëndinë. Ko ka konë për asret, me se veç një e pas për Bjëndinën. Perfekt. Konga është... Konga... Thjesht në lokonat e vjetra e ka rujt kujtesën e një... kujtesën e përbashkët një shoshnije. Konga e valë bashkë melodinë me poezinë. është një lojë kalzimi fonik. I një gjarët vërtet, apo një të imaginume. Normal pak të qëndis pak me fjallë estetike, fjallë bukra. Dhe kër teksti dhe poezia e të buka, si në moshë, kër këtyri bashkazitit edhe zëri mirë, atër e tri mrekulli... Këtë teksti enin e prezën, ti si Kaçanikit smëshëmar Den Gjakova qysh? Enin prezën... A subo pa bu, hajde një Gjakova... Enin prezën e ka shkujt tekstin Mark Gojoni. Mark Gojoni, Miki Joni... A ki di që këmër autobani a nëjë po? Po, festival Zadok Prezënit, e komponimin e ka buhe... Kujtim Gërmizaj, se na kemi bashkëpunu edhe me Leonidët shumë. Po. Grupe Leonida, me Bajromin e... Vesh për t'kallë zetretën mërë dhe i natë, pëse enin prezen jo hajde një Gjakovë shumë? Jo, jo, të kallë, une, një herë ka Gjakova, dikur. Me Velirën, nuk ishme me shkandonë prezen. Po. Une kam lejën e kerit, po jam nuk më vëzit botit dhe nuk i besoj vetës. Dhe, thash Velirën për marë, thash pra, une kerit, thash e fmit ishin zatë dhe përshkojmë nuk di me këthy. Thash e lo keri me parkoj e alo turit ka Gjakova.
Ka peja. Ta ka peja, edhe hisë e këthejnë i kvesër. Ma si përmandëm pejën tash, ne nuk për liritim për qytetit, e kemi edhe këngëtarin Azem Lukaj sonte që vjen nga peja. Azem, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, ndetë. U shpresoj që po ndihesh rehat. Shumë rehat. Sigurisht, sigurisht. Kur mora ftesa të jem pjesë e këtij emisioni, e sidomos të interpretoj njëra nga këngët e artistit që la gjurmë muzikën shqipe, zotëri Osman Shevut, për mua është kënaqësi dhe privilegj. Është një mesazh për ne këngëtarë të rinj, sidomos kur kemi artistë si zotëri Osman Shevu, si dhe Agim Gërguri, është mesazh që të mundohemi sa më shumë dhe ne të bëjmë këngë të mira, këngë që lanë gjurmë, që një ditë dhe ne të jemi kështu të bëjmë një emision. Sigurisht. Gati vjesar. Kishë me 2015 në këtu jemi. Shpesojnë. Nuk dojmë me gjurmë. Të djoli vjesarit, pra vëllë. A i me flok këtë të surrejnë. Vjesar, të du me të këllë diçka për tej, të se ditë së olen pëj, unë edhe kam të kry dhe shkollë në lartë komisionit. A të në Ajo kon si fakulteti ekonomik. Atë ku pasmon na do ngelosh ashtu kemi kon në fakultet ekonomik. Tash kur u desh ke për me diplomën. Te pesti ku ke shkuën pe ga. Unë kur mor provimet e fakultet ekonomik dhe kam diplomuar. Sa e konën pe pe them te pesti e shku ga. A e shku te pesti? Te shorra. Jo. I kanë pe on do vema ama si shkon me kujtimit për shkak. Vetë shkoj sa ajo atë vetë kur një koncert e kam bërë te shtëpi kulturës. Në të dhe të dytën, A kështu kresh kresh për provimi, edhe është për provimi të në kresh për. A zem, cila kongë është sonte që ki përzjedh? Po të akrasi da përzjedh kongën si Lulja Bakhlet. A të është pëtojnë skejnë, a zem. Kur të pash më i për e të par Kur me ndoha se ku s'ke më mdam Pa me trego, pa më thuaj Po ku je që t'pres me muaj Pa ku je moj, pa më thuaj Po ku je që t'pres me muaj Nuk më duhet krahë Që të fluturoj Qet pres me muaj Pa ma trego Pa ma thuaj Po ku je qet pres me muaj Nuk me tu e krahë Qet e fluturoj Nuk me tu e nadrat Qet e dashuroj Pa ty më është jeta Si lulja pa vdeta Fatima është jeta, si lulja pa fleta Fatima është jeta, si lulja pa fleta Fatima është jeta, si lulja pa fleta Pas kongës që këndoj Azemi Mua gjatë kongës në mra në vesh teksti, me thënë drejten, nuk kam nevoj me pas ka që të lutëraj, nuk kam nevoj me pas andra që të dashuraj. A ty më është jeta... Shumë fel. Si lullja pa fleta. Kush e ka shkru? Lull Fiqi. Lull Fiqi. Me të vërtet kongë një. Shumë kongë një. Edhe Azemi interpretoj si është mas mirë. Shumë bukur ka të bukur. Sonte, tash
e thash po as nuk po lirritin për pesë, po mas I tha zotri Osmani që I kthersin fort nuk e ka dorës, atër kapeja për shkojnë frejzaj, e kena son të prezent Bardhabazin, një kolegë tonin, dhe të njëtën kohë dhe drejtoj shkollës muzikës në Frejzaj. Bardh, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Kam derin sonte që jam këtus. Kënaqësi si është e jona, sigurisht. Juro asisht sepse ky emision po na sjell në kujtesën ton artist sikur Agaman, që na ne e thirrmi Agaman. Në Gjakovi thojnë Asman. Po, ka shenik fakti thojnë Agaman, e na e kena mësu tash. Pejtyre. Agamon edhe pak del Agamemnon edhe buat faraon. Këtë mënë në fund. Bardhi, si këngëtore, si tash edhe si drejtor, a keni mënu si staff aty me bo diqka si loj koncertit ku dhe ta këshit kujtu veprën e Zotri Osmanit, edhe pse jo me kujtu, po me rinjallë, sepse e kemi akoma gjallë dhe sigurisht... Absolutisht, Agamon përpos që sepse kalon vepra, Agaman në vitin 2002, kur unë kam qenë zanë si shkollës, atëherë ka pas munges stafi, munges të kuadrosh. E moj men ka ardhë dhe ka ligjeru landën e kitarës në shkollën tonë. Sepse ishte fillimi, fill pas luftës, kishte mungesat shumë të stafit pedagogik, edhe kë ka gjithë gati shmerina dhe në kanë dimun atë ko. Ka vajpsova do të për nëzënëse, do të për gitarës. Dhe më dhëmë për herë të pare kam taku në shkollë muzikës, sepse kam njovë gjithmonë prej valve, të radios, prej kasetave, por... E mas shumë të e takojnë ashensorë. Se jemi me një palat, e takojnë në ashensorë. Gjygimat e qajt e qitni, dhe më thonë. Së përdojnë me qajt, për e kemë një farilasi tjetër. E, a, u bo. Që aty takojnë me ty I marrë? Pivo mbicin. Ate për varë ato e ma shumë. E kemi di las, pivo mbicin. Bardh, dhe më thonë, unë për te përdu me dit, a do tjetë një koncert me kongë të Zotri Osmanit? Pa tjetër që po, në vetë se kemi fillu me u marrë, dhe më thonë, kemi të e bo si tradit në Ferizaj. Këtë vetë të kemi në radhë, Qazim Dushkull, është një artist I viteve. Joktetit të radios, që ka qenë Prishtina. Bosi, famë. Por në vazhdimësi, na du të abojmë si tradit edhe Agaman halo është I ri, du të kodhë halo me na dhomë, pas taj nam e kujtu. Pa I bush një qëtë vjetë. Po veç mjë shpërdzu sot a kemi. Absolutisht, gjithë mund, knasija ma e ma dhe është kur edhe e kemë prezentë. Barë fajnë dhe shumë edhe unë e veç kësha pas dëshirë të ndëgjojmë një kongë gati. Falëndirë, me knasi. Gjithë shkojmë dhe minuta këndon Një ere let, ati e na pret Këndojmë këm 20 vjet Se qëm nga Shkodra, deri në Janin Breshem Vlore Prishtin Prej manastirit, deri në Ulqin Kënga jo na prit Je honë në gjithmon Ta vajtur kam kaluar Jam cuar e pikluar Gjithmon në zemër ka pasave Veti kur I ka vole Ta vajtur kam kaluar Jam cuar e pikluar Gjithmon në zemër Vendim kur I ta fole E një në Kosovë të gjithë të shkojmë Dhe minë të këndon Një ere let, ati e në pret Këndon këm 20 vjet Se që nga Shkodra Deri në Janin Breshem Vlore Prishtin Prej manastirit Deri në Ulqin Kënga jo na prin Kjo kënga
këtë tokë të shetë Je honën e gjithmonë Kam vajtur, kam kaluar Jam gëzuar e pikluar Gjithmonë në zemër kam pasat dhe Veti kur i të fole Kam vajtur, kam kaluar Jam gëzuar e pikluar Gjithmonë në zemër kam pasat dhe Veti kur i të fole Gjithmonë në zemër kam pasat dhe Veti kur i të fole Veti kur i të fole Mish të dashur të qefe qefe kjo dënjo Pas bordit Unë e përkom dëshirë me përmen Dosha një përvoj timen Kur e mora kongën lozonjare Më pëlqej shumë Edhe më pëlqej muzika Edhe më pëlqej teksti Edhe via melodike Edhe më dukë që Muaj o kongë kishtë më flajtë shumë mirë Prandaj Pas e që nuk u bua det Më safert më thona për që është më knu Unë do ta këndoj vetë pa më thonë kërkush hiç. Visari pra e ka rodhën. Visari ka rodhën. Sarpeja. Të doshër, s'pë vazhdojmë atje për së më bjemi livdu vetën, kështu që s'pë livdona. Une shfrytëzoj rastin që para jush edhe para mysafirëve ta përshëndes nga zemra bendin e radio televizionit 21. Artoni në sind, Milen Tupona, son të dritonin e kemi ma afër në gitare edhe sej në saksafon dhe klarinet.
Po ashtu, një marketing të vogël zakonisht e kemi bërë si adet gjatë emisionit për dy faqet që i kemi në rrjetet sociale, një në Facebook dhe një në Instagram. Ajo Facebookit është Qefe Qefe Kjo Dynja. Ju aty e bëni është një farë pulle ADD ad, na ju bojmë, ju pranojmë, accept shkruan. Edhe po ashtu në faqen e Instagramit është Qefe Qefe underline Kjo Dynja, ku mundeni me na bo follow apo na përcjellni. Edhe ne me të reja tona sigurisht që do t'ju freskojmë faqen dhe ju do t'i keni ato ma të reja të kankë ma të bukra që i kemi marrë dhe disa nga skenat. Ju fajmë dirë. Por një ditë më të mire Me bus të shkrumbuara Pëshmëritim nga da Për shëndetit ma më gjyëse E zemrat më bëndet me valë Sa me gjatë më duke Ajo rrugë pa ty Shdo pëllëm lërgimi Po ishte lotë në sy Sa me gjatë më duke Ajo rrugë pa ty Shdo pëllëm lërgimi Po ishte lotë në sy Unë mjën me plagosu E shqecimet e shpirtit Nuk kishin të sosur Me bus të shkërmbuara Për shpëritim nga da Për shëndetit balën gjyëse E zemrat më bëndet me vanë Sa e gjatë më duke Ajo rrëmë pa ty Shdo pëllëm largimi Po ishte lotë në sy Sa e gjatë më duke Ajo rrugë pa ty Shdo pëllëm largimi Po ishte lotë në sy Shdo pëllëm largimi Po ishte lotë në sy Shdo pëllëm largimi Po ishte lotë në sy Miqë të dashur të Qefe Qefe Kjo Dynja, ne përpost që ndëgjumë orkester Zotri Osmanin, unë thash, gitarja këtu që është sigur që ka shoqu të njetën edhe unë sonte të kësha pas dëshirë për hirë të shikuzve dhe për të gjithë ne këtu që jemi, a kishë bo një improvizim a anglisht, a shepa që është dush, vetëm dishka që ti një shahat. To be speaking words of wisdom, let it be. And in my heart of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
faleminderit. Edhe di... Maestro Bitelsave kjo ke. Di strofë të kongës Kuvendim Brezash, një tas shumë i bukur, që është Esin së bashku, që ka shkujt Berat Luzha, Esin së bashku, një lipe gjysht, dorë për dorë, hap për hap. Kjo shumë për Leonitin, ka? Dy brezni në burë takohen me brez të mesën për moj lafë. Ash më gjes kur vjen i liri në bërë mobilit për ta pa rrët për dore fort me gjyshin e zga dalë për se krenar rrët për dore fort me gjyshin e zga dalë për se krenar dy brezdi ka marrë një rrut e po i si di si di shok njëri djallin ta marrë kryk qetri babin ta përqafoj njëri djallin ta marrë kryk qetri babin ta përqafoj po la fosil i gjeneratat pa përgrilave në gërbet në bise dje or kaloji por si fjolla në fytu bet po la fosil i gjeneratat pra pa grilave të vërtet do bise dje or kaloji por si fjolla në fytu bet do bise dje or kaloji por si fjolla në fytu bet. E ndëgju gjatë kongës që pëllafosin gjeneratat. E sonte arsyja pse anisën e lem në fund sepse është ajo gjenerata e re që sigurisht që do t'i trashëgoj këto kongë brez mas brezi. Edhe unë anisës i kisha dëshuar mirë së ardhje sonte. Dhe ta falenderoj për prezencën, Anisa. Është një kënaqësi mjaftë e madhe të jem këtu në emisionin e juaj. Mjaftë e arritur, qefe, qefe, kjo dynjo. Unë e përshikues që nuk kanë pas rastin e pa, Anisa ka qenë pjesë e Voice Kids-it edhe u konë në netet finale dhe më thonë kur ka të regu vetën, që ka edhe za edhe omëllësi. Shumë falendire. Ka qenë treshën finales. Sonte Anisa ka arë si ma e reja në panel për me i kujtu kangë të zëtërios Mansheut. Andaj une kësha pas dëshirë taftaj Anisën sonte dhe në arëktoj me një kangë që ka përzgjedh Anisa vetë për zëtërios Mansheut. Me gjithë qafë. Moj së të, moj së të, moj vetë
Miqtë e dashur të Qejfe Qejfe Kjo Dynja, edhe një emision po i vje fundi, me shpresë që javën e ardhshme do të takohemi prapë me të gjithë ju. A unë sonte para se me i thirrë dhe miqtë mi, unë kisha pas dëshirë fillimisht t'i falenderoj nga zemra për pjesëmarrjen sonte. Zotri Osmani, të dëshiroj jetë të shëndetshme e të suksesshme edhe zonin të ndëgjofshëm për jetë. Me të vërtet, këngëtë e Zotri Osmanit i keni edhe një YouTube, ja vlen të ndëgjohen, sepse me të vërtet e ceki edhe agimi gjatë emisionit që kanë edhe tekst, kanë edhe melodi, prandaj dhe jetojnë gjatë. Mua, si visar, kisha pas dëshirë t'ju thëmë se për posë që në Gjakov nesë o dita pazarit, më s'harroni, me dalë pazar, Kaçanik ishtë premten. Kështu që shijim edhe të honën Gjakov edhe të premten Kaçanik kismet. Po parë se me përfundu, unë e kishaftu të gjithë të pranishmit sonte, që të ngritemi edhe të këndojmë këngën Ushton Gryka e Kaçanikut.